اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي. Vallahi vedem bu ya Allah, bu nuk kam shumë ibadet, nuk jom fal shumë, edhe nuk është që kam gjinu, gjinim në file shumë. Mirë po, unë nëse takona me Allah, e kam një vepër, që jom faqëbar, jom faqëbar mu taku me Allah. Mendoj se nuk kam nevoj mu frigu kur takona me Allah. Pejgamberi thotë, cilë është ajo vepër që ti do të të takon Allah me atë vepër? Aja, Rasulullah, unë e du Allah dhe të dëbuarin e tina. Unë e du Allah dhe të dëbuarin e tina. Atëre pejgamberi sa mi tha, enta ma amen ahbemte, ti ke me qenë ma ta që i dan. Ti ke pregadit, dashurin dhe Allah dhe të pejgamberi, atëre mëzde, mëzde, ti ke me qenë ma ta që i dan. Falik seba shihadi. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار tema për të cilën sonte do të flasim. Ne vetëm ju kemi paralajmëru në javën që kaloi, titullohet me titullin Bëhu prej banorve të xhennetit. Bëhu prej banorve të xhennetit. Xhennetin Allahu e krijoi me dy dorë të tij, Xhella Xhelaluhu, dhe ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريمت ذي لفجاتت إتا كوين زوت جل جلاله حط فلندرويم ذي بتن بريتي نديم تمير خيرت كركوين كند دريتان الله نروغن تي تدريت نكا كوشتشي هم لسا كند لن الله نهم يا نكا كوشتشي دريتان نروغن تي تدريت إدرغوين صلواتت ذي سلامت تونا بيغمبيري صلى الله عليه وسلم. Kemi respekt të veçant
për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të ndershëm dhe lutemi për gjithë ata musliman, besimtarë dhe besimtare të cilët kanë jap kontributin e tyre për dinin islam. Vëzër dhe motra, me lejonin e fillim t'ju përshëndeti me përshëndetin e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lusim Allahun dhul gjelal në këtë mbrëmje të bekuar, në këtë mezhlis të khajrit e të ilmit, Allahu subhanahu wa ta'ala të zbret për mbi ne mëshirën e ti të madhe dhe të nëmbullon të gjithve me falin e ti të madhe, insha Allahu ta'ala. Ne, duke mësum burko, po vazhdojmë me temën ton, të cilën e kemi fillu në jamën që shkoj bëhu prej banorve të gjennetit. Në këtë ligjërat kemi thonë edhe një javën që shkoj do të flasim për cilësit dhe virtytet të cilat njerëzit i qojnë dhe i shpijen në gjennet. Nga njerë do të përmendim raste dhe shëmbëlltyra nga besimtarët e mirë të hershëm se si ata e kanë fitu gjennetin dhe me cilat vepra. Ndo njerë do të përmendim ndo një cilësi apo ndo një vepër të cilën e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Njavën e kalume kemi përmend gjithsej nëndë cilësi apo nëndë vepra të cilat e shpijej dhe e qojnë njëriun në gjennet, po e përmendi shpejt kalimësit po i numrej. E para, porosia par ka qenë Ebu Bekri dhe veprat e ti të mira. E dyta, Othmani radiallahu anhu dhe shpenzimi i pasurisë e ti bërë rrugën e Allah gjellë gjelalu. Porosia e tret ishte Bilali dhe abdesi i ti radiallahu anhu. Porosia e katër, rasti dhe shambulli i Ebu Dahdas, i cili për një trup të hurmës, për një palë të hurmës në gjennet, shpenzoj dhe flijoj shtepin e ti me 600 trupa të palma dhe të hurmës dhe me 2 bunare. Pastaj, porosia 5 ishte se ai i cili e mbron të vërtetën dhe pasusit e ti, Allahu ja garanton gjennetin. E 6-ta, dashuria ndaj surës Kul huwallahu ahad, ndaj kaptinës ikhlas. E përmendim rastin e ati shokit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që çdo namaz të ti fillim start mas alhamdulillah e ka fillu dhe apo e ka nis me kaptinim Kul huwallahu ahad. Porosia 7, bamirësia ndaj njerëzve. E 8-ta, durimi dhe sabri për balë fatkitsive dhe belave. Dhe e 9-ta ishte sa i cili thot La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, sinqerisht nga zemra e ti, Allahu këti personi ja ka bo haram që trupi tina të ndjeget në zjarën e gjëhnemit. Këte ishën ato nëmë përësi për cilat kemi folë një avën që shkoj. Tani do të vazhdojmë me përësit në vazhdim. Përësia dhe është çdo njeri do të rinjallet me ato që e dënë, me ato që e dënë dhe me atë person që në këtë botë e kënda dashurin apo ja ke jap dashurin, me atë njeri do të rinjallësh në botën tjetër, pa mërësisht qofti miraj apo i kesë. Andaj muslimoni ka shumë kujdes se me kënd dashurohet, kuj thot shakë dhe vla, kënd e dënë për hirë të Allahu subhanahu wa ta'ala dhe kënd duhet me urejt për hirë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe gjeni këtë hadith të cilin transmiton Enes ibn Maliki radiallahu anhu, i cili thot një njëri erdhe një dit prej bedevive, prej nomadve arab të cilit kanë qenë endafak, erdhe prej shkretirës të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: o i dërguari Allahut, meta yaqumu as-sa'a, kur do të ndodhë dita e kiametit? Ka ardhur prej shkretirës nomadi dhe po e pyet për një çështje shumë më rëndësi: o i dërguari Allahut, kur ka me ndodhë dita kiametit? Po i thot: unë po të pyeti ti kur ka me ndodhë dita kiametit, mirë po nuk jom prej atyre njerëzve që kom falë namaz shumë, vetëm po më intereson ku është dita kiametit. Pejgamberi alislam, masi që të kryet namazi, e përfundon namazin, thot: nga njerë pejgamberi alislam nuk ka jatë përgjegje direkte, i kalon shokët e tina me mendure të asaj pyetje. Për shembull, ka raste kur dikush ka në xhami e ka pyet pejgamberin për diçka, pejgamberi nuk ka fol dhe ka hyrë në shtëpinë e tina dhe ka ndejt të gjithë sahabët në xhami dhe ka ndejt një kohë bukur gjatë në shtëpi, pastaj ka dalë pej xhamisë dhe ka jap përgjigje. Kjo ka qenë një prej metodave
një prej strategjive të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, si me eduku dhe me mësu musliman. Në veçanti, kur dikush ka pyetur në një pyetje madhore, në një pyetje me rëndësi, e pyetja në lidhje me ditën e kiametit nuk është ndonjë pyetje e thjeshtë dhe e vogël, por është një pyetje e një rëndësie shumë të madhe për atë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, nuk është përgjigje më njëherë. Edhe mas e ka kryer namazin, ka thonë, ku shkoj ai i cili pyeti se kur do të ndodh dita e kiametit? E qoj dorën dhe thoni, ja Rasulullah, pejgamberi alajhi wasallam i tha, wailu laka, madha addadta laha, mirë për ty, çka ke përgatitur për ditën e kiametit? Kuku për ty ti po pyet, kur do të ndodh dita e kiametit? Mirë po, a thu vallë, je i përgatitur, a ke shumë ibadet? A i ke bo Allah shumë ibadet? Dhe a e largu prej gjinohave që po të intereson kur është dita e kiametit e ti të balafaqohesh me atë ditë? Atëherë ky njeri përgjigjet, i thot pejgamberit alayhis salam, wallahi ma a'dadtu laha kathiru amalin sawmin wala salatin walakin ahabbu Allah wa rasula. Fa wallahi, o i dërguari i Allahut, un nuk kam shumë ibadet, nuk jam fal shumë, edhe nuk është që kam gjinu gjinim në file shumë, mirë po un nëse takona me Allahun e kam një vepër që jam faqëbar mu taku me Allahun, mendoj se nuk kam nevojë mu frigu kur takona me Allahun. Pejgamberi thotë, cila është ajo vepër që ti do të ta takon Allahun me atë vepër? Tha, ja Rasulullah, unë e du Allahun dhe të dërguarin e tina. Unë e du Allahun dhe të dërguarin e tina. Atëherë pejgamberi sa mi tha, enta ma'a men ahbabte, ti ke me qenë ma ta që i donë. Ti ke përgatit dashurin dhe Allahun dhe taj pejgamberi, atëherë myzde, ti ke me qenë ma ta që i donë. Andaj, njëri duhet këtë kujdes, se kën po e don, nga se muslimonit nuk i lejohet gjithë kën me e dasht, se Zotin arrujt me bo me e dasht dikon që nuk e meriton dashurin, atëherë rreziku është se ditën e kiametit keme qenë bashkë me to. E nëse ai nuk është prej banorve të gjennetit, atëherë është shumë problematike. Që ka thot Enesi radiallahu anhu, masi i kanë dëgju këtë fjallë pejgamberit alayhissalam, thot vallahi, nuk ju në gëzu shokët i pejgamberit alayhissalam pas kësaj dite ma shumë se sa me këtë fjallë. Vetëm kër e kam pranu islamin ju në gëzu ma shumë. Kë ka qenë gëzimi maj madhi për shokët i pejgamberit, dhe duhet të jetë gëzimi maj madhi për muslimant pas islamit kër e dëgjojnë këtë fjallë. Nga se insha Allahu ta'ala të gjithë ne shpresojmë se jemi prej atyre njerëzve që kemi përgatitur dhe në gjotë fatë dhe në shpirtin tonë ekziston dashuria ndaj Allahut dhe pejgamberit alayhissalam. Wallahi vllazën, nëse e dojmë Allahun dhul xhelal dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, shpresojmë se nuk do të zgënjehemi në ahiret inshallahu taala. Porosia e nimret apo principësive apo virtyteve të cilat na çojnë drejt të xhennetit është ndërtimi i xhamive. Ndërtimi i xhamive. Unë mendoj se për këtë temë ka nevojë të flitet shumë. Nga se babgjyshat tonë, Allah i mëshiroft, ata të parë tonë, muslimanë të cilët kanë kalu, ata janë ata të cilët kanë ndërtu këto xhamia. Sot, në Kosovë, numrojmë ma shumë se 600 xhami. Për e këtën e 600 xhamive, bëni të vindur se një 100 xhami, për afërsisht po thëmë, janë ndërtu, se të gjitha xhamiat janë xhamiat vjetra të cilat i kanë ndërtu të parë tonë, babgjyshat tonë. Nuk kanë pritë donacione e ndihma as prej vendeve arabe, as prej turqëve, mirë po me fukarallëkun e tyre, mirë po me imanin e tyre të madh me Allahun dhul xhelal, me dashurinë e tyre ndaj islamit, me dashurinë e tyre ndaj xhamive, e kanë ndarë prej fukarallëkut tyre dhe kanë ndërtu xhami aty ku ka qenë nevoja. Dhe ne i kemi kushtet shumë më të mira, shumë herë më të mira se babgjyshat tonë. Ne vëmë i krahasu kushtet tona, ne kemi shumë më shumë pare se sa ata që kanë pas. Mirë po, po na mungon imani, po na mungon dashuria ndaj xhamive, andaj duhet që xhallar të diskutojnë këtë temë dhe të flasin shumë që të ngjisin besimtar. Xhamia ndërtohet dikush pak, dikush shumë, dhe ndërtohen xhamia dhe nuk duhet të frikohemi të hymë në kësi projekte madhore, nga se edhe vetë qyteti jonë është një prej qyteteve që urgentisht
ka nevoj të ndërtohen minimum tri xhamia, shumë shpejt. Sikur se është lokacioni institutit, pastaj i Dardanis dhe disa lokacione tjera, nuk ka kohë me prit. Çdo ditë që vanohemi, him gjuna, edhe him përgjësi të Allahu subhanahu wa ta'ala. Por e përmendin një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndoshta zemrat dhe shpirtat tonë do të provokohen e do të preken. Këto hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do ta prekin thellë ndërgjegjen tonë. Thot Othmani radiallahu anhu, e kom dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë: "Men bana lillahi masjida, bana Allahu lahu baytan fil jannati mithluhu." Ai cili e ndërton, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai cili e ndërton një xhami për hir të Allahut, Allahu do t'ja ndërton një shtëpi në xhennet të njëjtë sikur se ka ndërtu këtu në dunja. Wallahi Allahun, me pasqen hadithi është e vërtetë e transmeton Imam Buhariu. Kur po mendoj për këtë hadith, po thon subhanallah. Me pasqen kë kush që Allahu më pason pejgamberin sa, po kushtimisht po thonë. Me pason pejgamberi, kush e ndërton një xhami për hir të Allahut, Allahu ja jap një shtëpi në dunja. Dhe me pasqen e mundur, si ta ndërton xhamin, me ta jap Allahu shtëpinë, kishim bogara, ishim shty kush po ndërton xhamia më shumë. Ka 100 mahalla i kishim ndërtu, ka 100 xhamin i mahall, veç me na jap ka një shtëpi në dunja. Ndërsa nuk e kemi gajle shumë se a do të kemi shtëpi në xhennet, a do të kemi villa në xhennet. Andaj i ftojmë të gjitha ata shpirtë ambicioz, ata besimtarë të vërtet që janë të interesuar në ndërtu shtëpia në xhennet. Premtimi është prej pejgamberit alayhissalam, prej Allahut dhul jalal. E Allahu dhe pejgamberi nuk e thënë premtimin e tyre, nuk i hajnë fjalët e tyre. Ai i cili e ndërton një xhami për hir të Allahut, Allahu ja ndërton një shtëpi në xhennet. Porosia e 12 është përsosja e avdesit dhe falja e dy rekateve nafile. Ne kemi dëgjuar dhe njëmën e kalume kur pejgamberi alayhissalam i ka thonë Bilalit radiallahu anhu: "Çfarë pune po e bën ti që po ti ndëgjoj gjurmët e nalëve tua në xhennet duke hecë? Çka po bën, në të regohë Bilal, gjurmët e nalëve tua që po hecë për këmë po i dëgjoj në xhennet? Çka ke boti?" Dëgjoj këtë hadith, të gjithë ne i marim avdes, mirë po vëllahi vlazën ju betohëm, nga njëherë po na mund shejtani, nga njëherë po na mbulon gafleti, po kujdesia, edhe avdesin kër e marim, ka njëherë thush, a e lava dorën a nuk e lava? A e lava ftyrën dyhera tri? Marim avdes dhe boj mu abet dunjas, marim avdes dhe preokupomi me çështjet e dunjas. A thuvall kur me avdes, ndo njëherë kur me avdes, a mundosh që vetit me i mundësu me përjetu kësi ngjenja? Kër e lanë ftyrën, a kujton njëherë për një moment të e la ftyrën, me i thonë vetit: "Ja Rabbi, kur do të dalë nesër para teje, në ditën e kiametit, me jap llogari për punët e mia, të mira dhe të këqija, si do të jetë ftyra jeme?" Se e ke lexu Kur'anin ku Allah thotë në Kur'an: "Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh." Në ditë, disa ftyra do të jenë të zbardhura e disa ftyra do të jenë të nxira. Ajeti po na thotë, në ditën e kiametit, disa ftyra do të jenë të zbardhura, do të jenë zbardhura prej dritës imanit, do të jenë zbardhura prej ibadetit, prej sejdës, prej namazit, prej lezimit Kur'anit, po ka dhe ftyra që do të jenë të nxita. Kur e lanë ftyren, kujtojnë spaku për një moment, ditën kur kime dalë para Allah dhul jalal, dhe lutë Allah në këto momente: "Ja Rabbi, ftyren teme, mundësoma me qenë ftyra ime e barë, mos më undi prej gjinave të mija." Po ashtu kur e lanë dorën, kur e lanë komën, kur e lanë veshin, o shumë shanë që mirë njeri me korrigju vetë vete, me i thonë veshit: "Mare viron, vironi, për ndëgjën sende që nuk duhet me ndëgju, për ndëgjën gjera që jënë haram, po dhe gojën kërë pastron, me i thonë gojës: Mare virone, po folë shumë sende që duhet me i folë, ndështë ka po hanë dhe po pinë sende që nuk bërë më hongër edhe më upinë." Këto duhet më mundu, duhet me stërvit vetë vetën kur të marim avdesë, me i mundësu vetë vetës që në momentin kur marim avdes, spaku disa qaste me përjetu kësi ndjenja, ndjenjat imanit, ndjenjat besimit. Thot Uqba ibn Amir el-Gjuhani radiallahu anhu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe gjeni këtë hadith,
shërrinësie ka kërë merë muslimoni abdesin dhe e përsos abdesin. Qëka dëmë tëtë me përsos abdesin? Dëmë tëtë muslimoni me i pas parasysh të gjitha regullat së cilat preferohen marrin abdesin. Pri farzheve, syneteve, mustahabeve, ku të merë abdes? Nëse nuk i fërkon gjishtat këtu mrenda mirë, nuk dëmë tëtë që në abdesit është i papranum. Mirë po, a i cili ka dërë, a i cili mundot me përsos, me kompletu abdesin, dhe gjaj e dhuratën të cilën në prëmton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tët pejgamberi alaihissalam, ma min ahadin yatawadda fa yuhsinu alwudu'a wa yusalli rak'atayn yuqbilu biqalbihi wa wajhihi alayhima illa wajabat lahu aljanna. Dëgjojni për Allahun këtë mëshirë të madhe, për rënien nga unë këtë dhuratë të madhe, tët pejgamberi alaihissalam. Ai i cili merr abdes dhe e përsos abdesin e tij, me abdesin formën më të përsosmen që mundet. Dhe pastaj i falë dy reqate namaz na file. Dhe mas kësaj, me zemrën dhe ftyrën e tina, këthejt ka Allahu Dhul Gjelal, qëka është dhurata? Qële është dhurata? Illa vëgjëbët dhe mulë gjennë, vëtëm se ti njeri i bëhet obligim gjenneti. Subhanallah, e le, a i cili, të gjithë njeri i cili merë abdes, dhe e përsos abdesin e tina. Dhe gjëni vlazen, më përsos shmerin e abdesit bën pjesë që edhe mas i ke marë abdes me rujt të marrarin e abdesit. Synjet mos me shku ku do të kosht haram. Goja jote mos me folën dhe një gjotë që haram. Veshjet mos me dëgju di qka shka është haram. Dora jote mos me prejk di qka shka është haram. Koma jote, amë një arabbi, po po, se gjenneti nuk është në dhe një qmim i lirë. Poshtu dhe namazin e falë me përkushtim, dy reqate, për ato, më të mira dhe më të dashur ata Allahu ju dy reqate në përkushtim me tërqenjen se sa 100 reqate në ditë unë ju e qave, unë ju e qave, unë ju e qave, ato nuk kanë vlerë, ato nuk kanë vlerë. Për ato pejgamberi sa më thashë njëri i cili merë abdes dhe përsos abdesin dhe falë dy reqate namaz na file dhe me zemrën dhe ftyrën e ti kthehet ka Allahu subhanahu wa taala gjenneti është obligim për këtë njeri. Allahu na mëson gjennetin. Hadithi është i vërtetë e transmeton dhe imam Nesai. Porosia 13 është se ai cili flan me abdes dhe përmend Allahun dhul gjelal. Ne në këtë gjami pas në ju kemi pas dy javë një ders me titullin mos haro para fjetjes. Kemi përmend të gjitha obligimet dhe gjërat e preferume që na ka mësu Islami që duhet me i pas parasysh muslimoni para se me flej. Mirë po, nga njëra shejtani vjen dhe na mostra. Se dhe mos në këto ditë ftofta, thot ti e ke falë vitrin, e ke falë jacin, ftoft me marë abdes, nuk ka rym, në bujler nuk ka ojtë në zetë, ftoft, mos merë abdes. Nuk ka farz, nuk është farz, s'ka dyshim, nuk është obligim. Mirë po, ata shpirta dhe ato zemra që jonë t'interesumën për gjemnet, himnëtur rijal, tekdimul gjibal, thot poezia, ambicet e burave i rëzojnë kodrat edhe bjesht. Buri me ambicet i vendosum, së ndin afto ka nëzeta, akula, ka ojtë nëzeta, s'ka ojtë nëzeta. Dhe nuk lejon që shejtani me e mashtru dhe me e zonë gjumi atë njeri pa përmend Allahun subhanahu wa ta'ala. Në gjeni hadithin e pejgamberit alayhisalam, të cilin e transmeton Arathi ibn Khudejj radiallahu anhu, thot e kom dëgju pejgamberin duke thonë, إذا اضطجع أحدكم على جنبه الأيمن ثم قال اللهم أسلمت نفسي إليك لأن فند حديث تفهم بمكو فت كثون پيغمبر عليه السلام أي تلي شترهت مشترات نتي پر مبلاي ذا شترهت نعون نتي تدياب ها سنت كو كان موشترا نعون نتياب اي پستاي كو تشترهت نعون نتي تدياب فت اللهم أسلمت نفسي إليك او زوتين اكين بروي كتلوتيا mbrojnë e muslimanët i këtë lutje dhe të natë lezën mas dhe të natëve nuk kine uj me marë mbrojnë mos e kim zu përmenç Allahumme eslem të nëfsi i lej o zotim unë të dërzova shpirtin të më ty o vëgjeh të vëgjhi i lej dhe ftyrën time për e kthej ka ti ja rabbi o elgjeh të dhahri i lej dhe shpindin time për e dërzoj të këti o fëllot të emri i lej dhe tërë qështin time po ta dorëzoj ty ja Rabbi. Çka do të çdo të bëhet me mua? Nuk e di çka bëhet. Un po hin gjum, po hin na, si çka më ka më bëu me mua? A kanë më himën plastik, a më mbyt, a më plagosa? Un nuk di. Tërë çështjen time ti po ta dorëzoj ja Rabbi.
لا ملجأ ولا منجا إلا إليك. برمو نقاش بتم أستهم بتم تكتي يا ربي. إيش كاتب تيجا ميرا لسان؟ فض بساي فض ريثات فضل أؤمن بكتابك ورسولك ونبساي قرآني ذا بيغامبيري تسلني كدرقو شارة تشتكوش برجيتيا. فإن مات من ليلته دخل الجنة نسل ديك أتنا قمع الجنة حديثة شبه ديك تاش مطاني ممتنين نسل ديك أتنا قمع الجنة بشكاك سكن يري مكتو كتر بس بيال ارم بلاقصي كيت في مستاد مسلمون يدين سكرت فلان الله ذو الجلال انزير شبيك نتي بيترو يري كرت فلان الله انزير شبيك نتي بيترو هديني كمي باز ديس جوكتين يشبير كمي فول جارة جات بر كتبون هذا مسلموني ما سيشي يدين سي شبير تتينا دو تنزير بيترو بيتينا فات يا ربي انو بطا درزي شبير تتين edhe tërë qështjen time, qka të që të të bëhet mu, me mu pëllon dorë të tua, ja Rabbi. Për mu nuk ka shpëtim as të rinë, vëtëm të këti. Shpëtimi jem është të ti, ja Rabbi. Strehimi jem është të ti, ja Rabbi. Unë i këmë besu Kuranit dhe Muhammedit a.s. Ani këmë gjunahë, po e di, jam i vendishëm se nuk pojnë me i kry këtë obligimet. E ka mërë dhëtë me se vdek atë nam, do të vëndë. Kjo është një prej lutjeve e cila duhet të bëhet para gjumit e cila na qën drejt gjennetit. Dhe ka dhe lutje tjera, mirë po tani nuk është tema jonë për me folë për lutje tjera që kanë të bëjmë me qështjen e përmendis Allahot para gjumit dhe marin e abdesit. Porësia 14 është aji cili respekton shtyllat e islamin dhe është i kujdesshëm për namazet. Subhanallah. Islami ndërtohet mbi 5 shtylla, ju i dini, shahadeti, namazi, agjërimi, zekati, dhe haxhi. E në veçantë namazi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në momentet e fundit, në çastet e fundit të jetës tim këtë botë, në agonin e vdekjes, i kalon ummetit vetë emanet, as-salatu as-salam. Namazin, namazin. Namazin, kujdesini o musliman për namazin. Shtylla e islamit. As-salatu imaduddin, namazi është shtylla e islamit. Men e kameha, fekat e kame din. Aje cili e pa namazin e ka ndërtu fene vetë. O men tëra këha, fekat hedhëm e din. Aje cili e len namazin e ka shkatru dhe e ka renu fene tina. Sikur se ka thonë pejgamberi nuk ka fe, aje cili nuk falet vë lija dhe billah. Prej qështjeve të para për cilat Allah do të në logarit dhe do të në bëjt, është palja e namazin. Më lejoni të përmendi këtë hadith pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Transmeton e Buhurera radiallahu anhu, thot ka thonë pejgamberi alayhis salam, aji cili beson Allah dhe pejgamberit alayhis salam, e fal namazin, e agjeron Ramazanin, thot është obligim për Allahun me fut këtë njeri në gjennet. Allahu akbar. Është obligim për Allahun këtë njeri me fut në gjennet. Dhe vazhdon pejgamberi alayhis salam, thot dhe aji cili lufton rrugën Allah fi sabilillah, atëherë një njeri i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja rasulullah, tha a ty japi myshde njerëzve për këtë fjalë të madhe që po e thush, na japi një myshde të madhe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha japi myshde sa i cili beson Allah, pejgamberi ka fal namazin, agjeron Ramazanin, për ta inshallah është gjenneti, për ta inshallah është gjenneti. Hadith është e vërtet e transmeton Imam Bukhariu. Gjoni këtë hadith tjetër të sënë në transmiton Ebu Derdaja radiallahu anhu, thot ka thonë pejgamberi al-Islam, a i cili posedon 5 gjëra duke ja bashkan gjit edhe besimin në Zotin Gjellë Gjellalu hu, a i njëri dhëtë hynë gjennet. A i cili beson Allah dhe i ka 5 gjëra me vete, ka me hynë gjennet. Cilat jonë ato 5 gjëra, ja Rasul Allah, pejgamberi al-Islam, thot a i cili i falë 5 vaktet me 5 vakt namaz dhe prej fillimit abdesin e ka marrë formën më të përsosur, rrucusja ja pakun, sejdeve ja ja pakun, e falë namazin kohën e duhur. Shqyqani, pejgamberi alayhis salam, kjo është e para, pejgamberi alayhis salam po e përmend me namazin, i përmendi edhe disa kushte shtesë. Tha ai cili falë 5 vakt namaz, mirë po, kur e merë abdesin për namaz e merë në formën më të përsosur. Rrucut namaz i bën mirë, ka njëre ne po i shojmë, do vlazën këtu do gjematli, kur falen, nuk binë në rruqu ashtu si kurse duhet. Dikush vjen ma por, dikush nuk përkullet ashtu sa duhet, sa është nevoja. Dikush përkullet shtej,
kanë në pojshojnë dëgjëmati po ngutin, sejtën po ngutin, po e po i shtej. Pasaj të të pigamere samë dhe e talin namazin në kohën e duhur. Kjo vrejti në kopë gjithë dhe neve. Kush është ai njeri cili nuk i ka njerë namazin, nuk e fal pak ma vonë, mas i ka hi në kohën. Allah dhul gjelal pëllat, inna salata kanat ale l'mu'minin e kitabën më nkuta. Namazi për besimtar të është të obligim, më falë në kohën e caktum. Subhanallah, në përna habit, më ambeti i dunjas, për e dëgjën e zonin, që për falem, që të hajmë drejt. Subhanallah, kush ka për i neve garancë dhe siguri se nuk mundet marë me leku i vdekis dhe me në marë shpirtin në të moment. E ke dëgju e zonin, nuk ka punë më për ty ma të rëndzishme, se sa më uqu me marë adës dhe me falë namazin. Po ka vakë tjacija, derin gjysë natës, po mirë ka vakë tjacija. Po s'ka thushtin e tharë me leku i vdekis me damar shpirtin nora 11 natës. Dhe kese ke falë namazin e jacis, e jacija ka i kohën 6 gjysë. Shka kemi i thonë Allah dhul gjelal? E ku pa i në termin parmen? Jo dhe Allah i nuk është kjo arsi. Shka kemi i thonë Allah dhul gjelal? Ku pas më safir? Kime shku të Allah me një bërës madhë. Për ata, pejgambera në samë tha, a i cili besonë Allah dhul gjelal? Dhe i ka mas imanit, ka me veti 5 cilësi, dhe të në gjennet. E para, a i cili falë 5 kohë namaz, e mërë abdesin me kujdes, e i ajat hakin rëquvet në namaz, sejtëve në namaz, dhe e falë namazin kohën e duhur. Tjetra, e agjeron Ramazanin. Pastaj, e krynë haqilakun nëse ka mundësi. Pastaj, e japë zeqatin, dhe e pesta e fundit, ka thonë për nga mërë në samë, u atë del emanë. Dhe e qanë emanetin vend. I thanë e budërgas. Fjale emanet o fjale gjonë. Për qëfar emaneti ka pas për qëzën për nga mërë në samë? E para i që e pa namazin. E dyta që e agjeran. E treta që e krynë haqin. E katëta që e pëzëqatën. E pesta që e krynë emanetin. I thanë o budërgas. Sahabës që i kështë në gjuhë habithin. Dhe për dhejtë për nga mërë. Amanetin ndaj nonës, ndaj babës, ndaj islamit, ndaj Kur'anit, ka shumë amanete. E kemi pas një një dërës për amanete. Për qëfar amaneti? Ebu Dardaja tha, amaneti është ta el ghuslu min el gjenabe. Me marë gusët për gjënë plokës. Me ula për gjënë plokës. Allahu Akbar. Apo është një sarën si të madhi ka pejgamberin e selam guslin, mës me ndajt njëri gjënëp? E karadhit për i 5 cilësive të cilat i mundësoj njëri u gjennetin. E karadhit zbasku në shtyllat islamit. Këj emanet që ka thonë pejgamberi sam, është me marë gusët për i gjënë plakut. Lazen, mos të vjen keshjuve, mos të vjen marë se në fej nuk kanë bare. Antartë e familjes t'juj, mësajini, se nuk pëmë me ndajt gjënë. Po, edhe nëse i ri, vjen kesh me i thonë nanës dhe babës, mënyrin direkte, ose merë ndë një liber, ku folit për gjënë plakun edhe fotokopjoje edhe le mbi tavolina po mbi televizor print e tuk një dit kanë me pa dhe me lezu. Sot është shumë problemi ma se sot është reziki ma se shumë për i trive dhe të rejave nuk lahen për i gjënë plakun nuk lahen jënë si shkijet lahen dhile ndile popo ndile ndile lahen njerë njaft ka njerë verës lahen ka dy trijere me bo tush, se bu të me dalë në korë, sa bu të me shku mësë mu më në ardhe i randirës. A nuk e ka gajle, pësë është gjënëm. Subhanallah, o blazët e mi të dashur, babë gjysh atë e juj, ata burra atë e parë, Kosovës, ata e në bënë burra. Beson mi, në kushtet fështira, s'kanë pas asë banjo me keramikat italisa, kadat italisa, s'ka budjone. E kanë nëzhej kazanin edhe s'kanë pranu me ndaj gjënëm. Po, adin edhe qka tjetër. Ka pas raste e kanë thy jasin, aku, mas, e kanë thy jasin dhe jënë him jasin dhe jënë la. Mëlla ju në di me emra si njerës, dhe nuk kanë pranu me mbejt gjënëm. Edhe pëse islami tjep në qim, islami nuk tëtë me himu la, mu i cëtafte mu usmu, dhe se s'ka uj, në këto raste kur s'ka rrime, s'ka puni une, mërë te e mu me kur të mund qëtë mu la. Mirë fu imoni, besimi fort në Allah në gjëllë në gjëllë hu, mos me ik namazin me saban gjami. Ka thonë të hamëm gjamija o kon jazi i tabakve, e ka thy jazi në mazu hi o la, gjynë plakë, mos me mpa ku kush 4 saati sabat tërë, veç u vinjere shpejt, papë dhe mdallë. E ka dit që me te e mim po kjo, po imon. Para ka pika mire samë, jo rasisht ka thonë edhe i cilë e qanë emanetin në vend. A din që ka këtë për neve, vetëm një punë me e prekë dhe me dhe zbëjlerin, as kemi marë ujnë për i bunarit, për i mush kazanat, as kur gjo, veç mbëjler ujnë gatë që mashtë.
Andaj mësojnit e tjerët vlazën Ju këtë të bëni prind të jujtë arshëm Me eduku fëmijët prej momentit Qok, qika dhe gjalli kur tim Mbilyk në moshën e pubertetit Më i tërgu se tani ti ke obligime Tik, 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 tani ke obligime Tërgohet një rast Se mos të zesh shumë lidhje me këtë temë Mirë po shumë më rëndësi Edhe nëse kjo rast nuk është i vërtet Marim sim prej kina Tërgohet në për libra, në për tëfsire të Kuranit Se një njëri Ka kalu Ka qenë të shku prej Egjiptit në Irak Edhe Në këtë të tim ka kalu në një Qytet Shumë gjelbrume dhe shumë të bukur Edhe ka thonë Kur të kthena prej Irakut prap në Egjipt Du me vendos një dit Haninat me e bon këtë qytet Se qenë ka shumë qytetin bukur Në një musliman dhe I gjelbrume Normalisht Para dhe të shekujve Ultimet kanë qenë të gjata Se s'ka pas mundësi me deve Kanë zgatë me ka 2-3 javë Kur kthehet, kur mbrin vendin në qytetin e caktum që ka qenë shumë i bukur dhe i gjelbrum, që ditet. E shenë qytetin, para një kohët, me thonë, para 2-3 jave, qytetin i gjelbrum, gjallni e, e shenë një qytet të vdekur, ka vdek zë gjo, ka vdek natyra. Që ditet në vetë vetën edhe për pyjtje, e shenë një pejbanor dhe thotë, a është filan vendi këtët po? Thët unë e po bëj shybe, thët me ndova se këm ka bu rrugën, mës jëm hindë një rrugë tjetër, unë para një kohë 2-3 javë për kushtimisht po thëmë, këm ka lukë tona, këm pa gjami, këm pa gjilbrim, këm pa bukuri, thët po është e vërtet, po shka ju ka ndohë? Thët në ka kapë denimi Allah, thët tjera, po shka keni bo mëre? Thët e këshim pas një njeri këtu në qytetin tonë, gjënëp i cili si shla kur, Allah dhul gjelal për shërta të njeri në ka denu krejt. Allah dhul gjelal për shërit atë njeri në ka dënu krejt. Për ato plestojmë edhe to ka e ka uran gjyriku. Plestan, me qyrë me ti këtë punë, mundin me gjithë argument për Kur'anit dhe për hadithit, saksisht me thonë, po që ka ndë një jetë, mirë po, në sens, kjo fjallë është me vend, e si të mësë në kohën tonë, në kushtet tona, kur nuk ka arsi, asë njëri i cili nuk ladë dhe nuk pasrohet prej, gjyri plakut, andaj o lazën, për cjeleni dhe kuptajeni islamin dhe mësojnë të tjerët nuk din për të gjera. Porësia 15, a i cili i falë 12 reqate sunet në dit, e ka gjennetin. A i cili i falë 12 reqate sunet në dit, e ka gjennetin. Këto 12 reqate, jonë 12 reqate sunet, sunetet e namazëve 5 kopë namazëve. 2 reqate të sunet namazit sabah. 4 drekës para farzit bojnë gjasht. 2 mas farzit bojnë 8 2 reqate sunet mas akshomit bojnë 10 edhe 2 reqate sunet mas farzit jafis bojnë 12 thët pejgamberi sallallahu aleyhi sallam hadithin e ummu habibes radiallahu anha ka thët pejgamberi hajit që vi falë 12 reqate në dit për pas farzëve Allahu do t'ja ndërton një shtëpi në gjennet do t'ja ndërton një shtëpi në gjennet hadithi është i vërtetë të transmeton imam muslim 12 reqate sunet në dit 2 të sabaj, 6 drekes, 4 për para, 2 për mas, 2 të akshomit të... Dikush mundu të thonë, hoqë, që ka me i bo sunetit të qindis? Për sunetin e qindis ka hadith dhe qanë, thët ke nga mera e samë. Aji cili falë 4 reqate sunet të qindis para farzit, Allahu e më shiran. Kjo është verë speciale. Krejt në emit në vajshëm për mëshirin Allah. A po të në shpija për gjithë ditë, hali të më të reqate sunet. E neve shëjtani për në mashtranë. Ma shumë kemi qef me po një mabet, që tje rëvërëvërëvërëvërë, se me i falë 4 reqate sënët. Qa shtë të gjithë shëjtani? Pësa shëjtani, që ka kemi dhone? Shëjtani kër nuk mundet me të shtim punë qia, nuk dërzot. Thot, atë po përvej me një metod tjetër, të ndali më zbën punë të mira. Kë kësë më bën, po të ndali për i të mirave. Na shpesh po abitemi, ma qefë, ma lezer në njën që ati më ullë, fënë gjamish, e me po mabet, e musliman falim në mas, e ju bojmë zhur, e i dekoncentrojmë, se sa më uqua dhe me i falë 2-3 qatës në letë, e për që ditë me fitu ka në shpinë gjennet. Allah e në drejta fjara. Porësia e gjashmajt a i cili është i kujdeshëm dhe i falë 4 rekate para drekës dhe 4 pas drekës. Fikëni tash, këto adhite nuk jënë kontradiktore. Adhite këtë 2-3 qatë e kishpin gjennet. 4 qatë e të këndis, të kapë më shirë Allah. Dëgjë e hadithin tjetër, kush falë 4 qatës në letë, para farzit drekës, edhe 4 mas farzit drekës. Dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam,
Ai i cili fal 4 rekate namaz para farzit drekës, edhe 4 mbas, harram Allahu ala nar, Allahu bën haram zjarë e gjëhnemit me gjekë. Hadith është i vërtetë të transmeton Imam Hakimi dhe Imam Bejhaqi. Porosia është atë mëjt, a i cili fal 2 namazët e ftofta. Pejgamberi sa më ka thonë, men salli el bërdejni dhe khalë el gjennë. A i cili fal 2 namazët e ftofta, ka me hinë gjennë. 2 namazët e ftofta janë namazi i këndis edhe namazi i sabahit. Namazi i sabahit ditë se në sabah është ftoft. E namazi i këndis, pëse është qëjtë namazi i këndis i ftoft? Përshka këse ka namazi i këndis, fillon djeli është i fort deri në kohën e këndis, pastaj prej kohës së këndis fillon me ra temperatura. Fillon me ra temperatura për ato pejgamberë sa më ka thënë ai i cili fal 2 namazët e ftofta, ka më një xhenet. Hadith është i vërtetë, transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Hadith porosia e 18 është ai i cili e fal namazin duha. Thot Abu Dharr radiallahu anhu, më ka porosit pejgamberi alayhis salam mos me lënë 3 sende. Njëna prej atyre 3 sendeve është namazi duha. Namazi duha ka 8 rekate. Koha namazit duha është masi të lind djeli prafërsisht. 45 minuta e deri para se me ardhë koha drekës, një 45 minuta në qëtë distancë, është mirë me i falë namazin duha. Mas shumë të 8 rekate, mas pak të 2 rekate. Mirë po me praktiku. Ma mirë është me i falë për 10 ditë ka 2 rekate, se një ditë me i falë 8 rekate e 2 mujtë ditë mas me falisë. Namazi duha, dhe më thonë, koha ti namazi, jo duha, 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 kjo namaz e ka kohën, mas i të linë djeli, një 45 minuta, deri, në kohën e drekës, para se minë kohë drekës, ashtu një 45 minuta. Porosia një 19, a i cili e ti rezonin, pa kompenzim, pa pages, a i cili e ti rezonin, pa pages, e ka gjennetin. Thot Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhuma, ka thonë pejgamberi alsam, Men edhen 12 sene, wajabet lehu l'gjenne. Wa kataba lehu bi të edhini fi kulli marratin, 60 hasene, wa bi iqamet hi 30 hasene. Thot pejgamberi alsam, a i cili e thire zonin 12 vjetë, pa ndërprej, Allahu ja obligon gjennet. Vazhdojnë pejgamberi, thot, dhe kur ta thire zonin, sare e thire zonin, Allahu ja jabë 60 shpërblime. Dhe kur të bëni kamet, Allahu ja jabë 30 shpërblime. Hadith është e vërtetë, të transmeton Imam Hakimi në Mustadrekin e tij. Tash të du mund dal pak. E para tham, ai i cili e thirë zonin pa kompenzim, pa parol. Në sens, ka hadithe që pejgamberi sa ka ndalu muezini me marr rrug. Hadithe të vërteta. Mirë po, dietarët islam kanë thonë, nëse një njeri i cili përkujdeset për xhami dhe nuk ka të ardhur atjera, këti njëriut i lejohet me pas një kompenzim, një robë, po thonë, duke krahasu, duke bo kjas, me qashtin e ati njëriut i cili jamëson Kur'anin të kjerëve. Djetarët në stemë kanë thonë, nëse një njëri nuk ka me qka mi e tu, po zanati tina e din Kur'anin mirë, dhe jamëson të kjerëve, lejohet qaj me shtetin, nëse ka mundësimi a japë një robë, pëse për jamëson Kur'anin të kjerëve. Në këtë mesele ata kanë bo kjas, kanë bo krahasim. Se ajo rogë a muezinit është rogë shumë simbolika, shumë rogë e lirë. Mirë po, ajo jepët si kompenzim që ajo shërben për gjami, e qelë gjamin, e pasron gjamin, jo për ezanin, jo për ezanin. Tu ka një qështë tjetër, që që një vlazë në samë rëndësisht me e thirë ezanin. Me thirë ezanin, jo me në shru kasetat. Ka i thilin shumë kasetat, ne kemi muezina, që kanë bo hizmet me 10 vite, me 30 vjetë, me 40 vjetë, me 50 vjetë. Mirë po, nësa ai muezin e ka lëshu e zonin me kaset, ai privohet për këti shpërbimi, nuk ka shpërbim e njëri. E do të me e kënu e zonin. Jo me lëshu kasetat. Allah, jo që se ka zonin e mirë, subhanallah. Nuk ka problem. E mësohet pa, kushtëran, qatë zot që ka ja pa Allahu, edhe na sahi me pas e zonin e mirë, e ka një efekt plus. Mirë po, më rëndësi është me e dhirë e zonin. Në sens, lëshimi e zonit me kaseta është i papranushëm në islam. Është risio një sënd i futu më fej, pa kërësisht. Pastaj ata njës kanë vdek, subhanallah. Ora duhet me njallë traditin e pejgamberit sa, sunetin, ajo që ka është bazë me e thirë e zonin se ka është përbim të madhë. Porosia një zët, aji cili e dëgjën muazinin dhe i thot fjallë të njëta si kusë aji. Subhanallah dhe këtuna edhe kjo është një vrejtje për ne. A
ai cili e dëgjon muezinin të thirrë zonin I përsërit fjalë ka sh problem të madh dëgjoj çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmeton Abu Huraira thot jena kon me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe u qu Bilal radhiyallahu anhu me thirrë zonin thot mos e kryti e zonin Bilali pejgamberi alaihi wasallam tha ai cili thot njëjt sikur se ka thon muezini I përsërit fjalët e zonit me bindje të plot në Allahun dhul xhelal do të hyjë në xhennet Nuk është problem I vogël, do të hyjmë në xhennet. Hadithi është e vërtetë, e transmeton Imam Nesaiu. E na çka bëhemi për kur të thirrë të Zotit? Çka bëhemi? Bëhemi mëdha. Nuk është e ndaluar me fol kur të thirrë të Zotit. Nuk ka argument. Mirë po, Allah edhe mohabet si në pazar, muezini e thirrë të Zotit. Pesa që, gjashtu, shtatu, dhjetë atje, pesëmbëdhjetë atje, kjo është një problem. Pejgamberi sa thotë, ai I cili e dëgjon muezinin dhe I përsërit fjalët e tina. Dhe I thot këto me bindje. Por ato duhet me luftu me shejtanin, duhet me luftu me epshin ton, me e bo vetën tërbije. Spaku, aty jo në pjeti 2-3 minuta. Kër thot me zini Allahu Akbar, Allahu Akbar, ti mas të nga, në vete Allahu Akbar. Nëse e dënë, gjennetin. Rusia 21, a I cili thot sinqerisht, fjallën raditu billahi rabba, wa bil islami dina, Transmeton Ebi Saidi radiallahu anhu se pejgamberi alajhissalam thot ai cili thot raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabia wajabat lahu aljanna ai cili thot jam I kënaqur që zoti im është Allahu që feja ime është islami që pejgamberi im është muhamedi për të kohë xhennet për të kohë xhennet hadithi është e vërtet e transmeton imam muslimi dhe dijeni o vllazën që është sunet mas e zonit më thon kë lutje Dhe këtë e keni në buruen e muslimonë. Kër muazini thët, eshhedu anna Muhammedin Rasulullah, ti dush më thonë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ala Muhammed, dhe të thonë raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bil Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam nabija. Subhanallah, më konë që në amit kujdeshëm, I kemi parasysh kejtë këto, vallaj, sëmbetet ko për me bëzhur me dhe për me folë për tjire dhe zonë. Sëmbetet ko, se me edhe na interesant një qka tjetër, ambicet tona jonë me efetu gjennetit. Porosia 22 me radhë është ai cili e përmend Allahun me mëngjes dhe mbrëmje. Ai cili e përmend Allahun me mëngjes dhe mbrëmje. Ka shumë lutje me përmend Allahun me mëngjes dhe mbrëmje, mirë po në këtë hadith është një dua e caktuar që transmeton Bureide radhiyallahu anhu thotë pejgamberi sa më ka thonë, ai cili thot me mëngjes dhe mbrëmje, këtë lutje Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Deri në fund dos, thot pejgamberi sa Nëse vdek atë ditë, do të finë gjennet. Kjo doa, për ndryshe, kjo doa është edhe njohur, doaja me emrin Sejidul Istighfar. Doaja më mirë për me kërku falje prej Allah dhul gjelal, e keni në bërojë në muslimanit. Do të me lezu me në gjezë mbramje, Allahumme enta Rabbi, o Zotim, ti e zotrusim, la ilaha illa enta khalaqtani, nuk ka tjetër që meritan mu adhru posteje, ti e kryusim, wa ana abduk, unë jam robit, wa ana ala ahdika, edhe unë po I qëndrej besës tonë dhe që të kumë jopë besën, se nuk kumë adhru asë kënë tjetër për steje, wa wa'dika më stëtatu, edhe përëmtimin që të kumë jopë ty, që do të ecin rrugën tonë dhe po mundonën maksimum me respektu, e udhu bëke min shërri ma sanatu, kërkoj mbrojtjen tënde prej të këqijave që unë pëj dhe prej, e bu e leke bi nëmëti ka aleja, e dhe bëthëndenin fund doas, e keni në mbërojnë në muslimanit për së të mbim kohë. Porosia 23 është se gjenneti është shpërblim për ata që kanë ndjenjen e mbikëqyrës së Allahut, kura është në vetëmi. Subhanallah, sa i badeti madhë, sa adhurimi madhë, sa shpërblim të madhë ka, gjennetit përët nëse kur je vetëm, lërgë prej syve të njerëzve, e ki ndjenjen së Allahut mbikëqyrë. Kujto që je, qka folë, qka banë, qka shiqanë, Allahu të mbikëqyrë. Kjo është shumë rëndësishme me eduku vetëm edhe me ushtru me pas këtë ndjenja. Dëgjojeni hadithin e pejgamberit asam, thët, Uqba ibn Amir, radiallahu anhu, thët e kom dëgju pejgamberin duke thonë, dëgjojeni këtë hadith, Zoti Gjelle Gjelaluhu që ditët me robin e ti, kur ajo është namaz, I vetëmu, kukus përshe, o dalë vjeshtë përdo, edhe për e falë namazin, Allahu që ditët edhe mburët, edhe ju thëtë me leqve, undhuru ila abdihada, I thëtë me leqve, që që një robin tem, këtë robin tem që për falët,
larg prej syve, këtë është po shë, ngjesh këtë më Allah, po i banë Allah të ibadet, ama po e falë namazin, për me hak të falë namazin. E thiri e zonin, e falë namazin, mura vdes, Allah po mburët edhe po që ditët, për i thëtë me lejshve, po krenohet. Qërëni robin tem, qërëni, kur kush nuk po e shë, po me rafdes, po e thiri e zonin, po e falë namazin. Atëra Allah i thëtë me lejshve, qëtë gafartu li abdi, fa edkhaltuhu l'gjenne. Unë po e fali robin tem dhe po e futi l'gjenne. Edhe me lesht e kanë lakmi këtë punë. Edhe me lesht e kanë lakmi këtë punë. Andaj vlazen, duhet me ushtru dhe të vetën edhe shpirtin tonë. Kur jemi largë prej syve të njerëzve, tash në këtë Kosovën tonë, është shumë keq pse nuk kemi rrymë. Mirë po ka njerë mungesa rrymës, është e mirë, na stimulon me i boj badet. Nuk ka televizor, nuk ka rrymë. Bim krejt antarët e familjes me flejt, edhe t'i bosh kështë e po bjen me flejt, e ke marrë avdes më shetë, edhe në tërë, qohësh edhe i falë dy reqate për Allah dhe Zotin. Dhe mas i falë dy reqate për Allah, i qënë dutë e tua, edhe fillon me lutë Allah. Për nevojët e tua, se cili për neve ka shumë nevoja, sa dëshira ki njeti? A ke dëshira, po? A ke qëtë mu të plëcu ato, po? Po pëse nuk qohësh edhe nuk i qënë dutë në vetë mi, kur kush nuk qe, as nuk dëgjën, qe dhe dëgjën Allahu dhe gjelal, kryu si toki dhe gjelit, e ke që dukët e tua, edhe po e lutë Allahu subhanu wa ta'ala. Sa mirë është nëse fillon edhe me qaj, sa mirë është nëse fillon edhe me qaj, sa mirë është nëse fillon edhe me i logarit gjinat e tua, fillon me qërdu shpirtin, fillon me i kuen shpirtin, pse e bonë këtë punë, pse ke djenë atë dhenë, pse e fole djatë fjallë, pse ofendove djatë njeri, e i fol shpirtin e qërdan, Allah dhu t'jelal knasët me robin e ti. Edhe në këto momente, Allahu i thët me lejzve, shiqeni robin tem, shiqeni robin tem, lërë për i sivit njerëzve, shiqeni që ka ban, e në fund Allahu t'a japë, dhëratën, thët e fala robin tem, gjenneti kohë për ta, Allah në mundësot, ja robin. Porosia 24, a i cili lërgot prej polemikave, pa vend, gjenneti është për atë njeri. Subhanallah, dhe këtë kemi një vrejtet mamë. Ne shpashkara po përnizojmë, edhe subhanallah po e rëndojmë njëni tjetërin, po ja hidrojmë zemrën njëni tjetërit këtë. A pejgamberi alayhissalam thotë, ai cili largohet prej polemikës, gjenneti është për këtë njeri. Dëgjoj këtë hadith pejgamberit të cilën transmeton Muadh ibn Jabal radiallahu anhu, thotë, ka thonë pejgamberi, ana za'imun bi baytin fi rabat al-janna, wa baytin fi wasat al-janna, wa baytin fi a'la janna, liman taraka al-mara'a, taraka al-mira'a, وإن كان محقا وترك الكذب وإن كان مازحا وحسن خلقه لازم والله دجاني كتابي مية دجاني كاديث أشني سفيدة مالا فرني كاديث والله أشني شبلاك رون فرني لازم سبديس النوش بري دجاني جعل الله بيغامبيري أني قرانتاي أتي نيريو نيشتبي نمست جنيتي ونيشتبي بيزن مطلار جنيتي كوي أي تيلي كابتو تري سندر a i cili largot prej polemikës edhe kur ka drejt. Ti ki drejt me bo polemik, ki drejt me fol, mirë po për hirtë Allah, dhe pse e drejt është me ty largosh për hirtë Allah. Se pejgamberi po të garanton o i dërzën për shpia në gjennet, a i po dhe të unë jem dërzën. Jem debat, jem polemik, e drejt është me ty, ki drejt me bo polemik, mirë po për hirtë Allah të kujtot ka ditë e len. E para, e dyta, i cili e len rënën edhe për kur është mahia. Edhe për mahi nuk rëjmë. Subhanallah. Na rëjmë qëllimisht, jo për mahi. Po edhe kura mahi e nuk rëjmë. Pejgamberi përja garanton këto shtëpia. Edhe, aj që e ka morali. Subhanallah. Morali mirë është. Morali mirë është prej rrugëve që të qënë mas shpejti në gjennet. Mirë po, shumë fështirë me pas njeri u morali në larë. Shumë fështirë njeri me stëvisë shpirtin e ti me moral të mirë. Kërë thodmi me moral është një fjallë e gjonë, me plët kuptimin e fjallës moral, qofta e sile a jote e jashtme, qofshin fjallët e tua, qof, pa mërësi shka do qof. Porosia 25, a i cili e falendronë Allah dhe e lavdronë atë, si kur është në bolok, ashtu edhe kur është në skamë. Me e falendru Allah në kur jenë bolok në rahati o kolaj. Mirë po, kur jenë skamë, kur jenë zarë, kur jenë fukarallok, nuk duhet me haru falenderimin ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Muslimoni nuk ka drejt mu anku. Për ato, pejgamberin kër e kanë vetë, si e,
Siki halet ka thon Elhamdulillahi ala kulli hal. Falendrimit i qofshin Allah. Në cilin do gjendje qofshone. Nuk kom drejt mua nku. Subhanallah. Ka dal e ka diçanin. E ka po pazar 20 euro. Sikur se me hub gjennetin. Jem gjami pa qehere. Po shka po Allah i dashur. S'pat pun sa tish. Po sa i bane be po 20 euro. Do thuj Elhamdulillah be. Po ti se hub e gjennetin. Po s'ka problem. Nesër Allah i ti kompozoni për në pasit. S'ki gojle. Po insoni është ashtë i doktër, trutër, dhe që një jasë këmë bësefte. Aman ja, Rabbi, edhe namazin nuk e falë me qëtësi, i shqetësum, i nervozum, shumë problem kjo është. Allah në ndihmoft, ja, Rabbi. Dhe të pejgamberi al-Islam që transmeton hadithin Ibni Abasi, ka thonë pejgamberi al-Islam, awwalu men yud'a ila al-janna al-hammadun, alladhina yahmadun Allah fi s-sarai wa d-darra. Dhe gjej këtë hadith, thot pejgamberi, njerëzit më të parë që kanë mundësir në xhennet me hi, hajde në xhennet më së parti, kush kanë më qenë? Ata që e falendrojnë Allahun, sikur se kur jonë në bollok, ashtu edhe kur jonë në skamje. Njerëzit që më së parti kanë mundësir, hajde bujrum, jo më të parë prini për mi në xhennet, jo në ata që e falendrojnë Allahun, edhe kur jonë në bollok, edhe kur jonë në skamje. Hadith është i vërtetë, transmeton Imam Tabarani. Porosia 26, ai i cili kryen haxhin. Edhe haxhi është një sfidë jona e madhe. Ne kemi xhamatli që kanë parë nuk shkojnë haxhillat. Po çfarë pret nga ti? Çfarë pret nga ti? I kanë kërri 5000 euro, po çfarë kërri nga ata? Bëni kërë 2500 euro, 2500 shkon haxh. Dhe po me dek, kërri kush ta merr? Shkon kërri mo, nuk kemi ti në varr. Subhanallah, 2000 euro më shkon çabe. Ai ti nuk te ka jo problema, shkon në një plot xhamati, kanë ka 70 vjet. Po shkojnë haxhillat. Edhe kanë parë, alhamdulillah, kanë parë shumë kanë parë. Po shkojnë haxhillat. Çfarë pret nga ata? Po kisme pak. Po mirë mëre, ne bo me të ardeka, po e ka shpin 200 mjërë e ka shpi atina. Tha të halasë e këmë bo mëre me të kejtë, po 200 mjërë e kështi, e nuk shkon me e kry obligimin dhe Allah dhe gjelar. Aman ja Rabbi, po edhe me shqit tokën mëre, po me shqit i ka 2 hektar, po shqit e tokën e shkon haqilot. Po po, se nuk ka arsi. Mirë për nëse e kryn haqin, sa ma shpit që është e mundur. Dhe e krynë haqin, ashtu si këse do, shpërblimi është për ty gjenneti. Që që ato të pejgamberi sa në hadithin e mërket që të nësëtër Imam Bukhariu nga Abu Huraira. El haqjil me bëdhur, lejse lehu gjeza i lel gjenne. Haqi i pranum prej Allah, nuk ka shpërblim vetëm se gjenneti. Ati që Allah ja bën nasib, me shku me kry haqin, edhe ja bën haqin kabul për ta gjenneti, s'ka shpërblim tjetër. Allah në mënsof, ja Rabbi, ata që kanë shku dhe ata që s'kanë shku me shku në haqin. Me kryu edhe me vizitu bejtullahin. Porosia 27, aji cili lufton në rrugën e Allah dhul gjelal, aji cili bën gjihad, e gjihadin në rrugën Allah dhul gjelal, është me shpirë, është me pasuri, është me dituri, e kështu me radhë. Transmeton e Buhurera, radhi Allah, në thotë ka thonë pejgamberi al-Islam, Allah dhul gjemal, Allah dhul gjelal ka marë për sipër me mbrojt atë njeri cili lufton në rrugën e Allah dhul gjelal. Thot nuk del një njeri me luftun rrugën e Allah dhul gjelal dhe është i sinqert. Mirë po, nëse ata bojnë sabër edhe pajtojnë me kaderin Allah dhul gjelal, gjennet është për ta. Në gjeni hadith dhe pejgamberi sallallahu alaihi sallam, transmeton Ebu Dherri, thot ka thonë pejgamberi alaihi sallam, gjdo muslimonit të cilët i vdesin 3 fëmi, qofshin djema po qika, të cilët nuk e kanë arrit moshën e pjekuris, jo ndek pahin bëllëk, thot vetëm se Allah do t'i fut në gjennet ata me rahmetin e vetë. Nga se ne kemi përmen, për mdo këtë njove në kaluma, se ikur, fëmija kur desin, jo në moshën e pikuris, ata jo në shërptor në gjëmënet. Dhe Allahu, ata qajnë, Allahu e thëpë me leshve, mërëni ropë të mishtin në gjëmënet. Rahëtojnë, të të pushojnë. Mirë pa ata nuk ndalen prej vajtë, qajnë. Thëtë pejgambera e sa, qajnë pra. Allahu thëpë me leshve, qka kanë ata që së rahëtojnë? Ishtin në gjëmënet, qka dojnë mo? Me lesë të një Arabi po i kërkojnë babën edhe nonën. Dhe të fëmija së paraton po i kërkojnë babën edhe nonën. Fëmija hinë në gjëmet se të gjithin pa i mbëllë. Baba e nonë Allah e din ku është.
ينفالا سينفالا كان بو بونت ميراس كان بو تصفراتون أترى الله ما رحمتنا بتمام من مرسيتة تتنايا فت من يعني إذا نونا نبابا نشتنا نجنة ما رحمتنا الله لتراتون بس نقرو أنديتك في غامبيرين تيخون كتفيال يا رسول الله فهم كوندني نيري شي كان ديك دخني تتكوي ديس انترفني دي كوي مي كان ديك دي أيتي أتي شي كان ديك دي فغاتي شي كان ديك دي رايهن جنة أغاتي شي كان ديك دي رايهن جنة حديث اشتبرتيت تنصمتان إمام ابن ماجة الإمام أحمد Porosia një stenon më ra, a i cili e lezon librin e Allah dhe dhe pran me te. Wallahin Allah zë simi të lezu Kur'an. Edhe vetën për shtia që, nuk kemi të lezu Kur'an. Problem. Ma lezet kemi me qënë një gjishkan televizor. Pali dhe gjishkan. Se me, na kapë mërzije të qysh, na vjen gjumi, na vjen kryt, tapet goja, ke lezu Kur'an kërë këshu? A, thët, 30 minuta lezova. Allahu akbar. 30 minuta! Shumë i do këtë ka lezu. Të një ndovim, të të në lezoj Koran, për të të podi ka 10 minuta në gjemi, desa për në lezoni, për mirë 10 minuta për adri, kësë vetë mazik njësë, së bo, nuk të lezoj 30 minuta, ma shtonë vetë. Nuk për lezojmë i Koran, lazë. A dini pëse nuk lezojmë Koran? Nuk lezojmë Koran për shkak se e kemi zemrë në smut me gjinohën. Ka thonë Othmani radiallahu anhu, më kun që kjo virone zemra pastrohet për gjinohëve, nuk mundet më ungi për Koran. A dini që dëmë në thonë me lezu Kur'an? Me bo bisedh me Allah. Lezimi Kur'anit dëmë thotë me lezu me Allah. Me fol me Allah. Se fjallë të Kur'anit a jënë fjallë të Allah. A thërë ti për lezën fjallë të Allah. Subhanallah. Me të thonë dikush. Me rëndësi me të japë një letër. Në të letër jënë do fjallësh dikuj shumë të madhe dhe shumë me rëndësi. Ti për një moment të ndike s'ki më kona. Thëtë ka gjashë këna me dhonë takimin. Hajde të une ka gjashë kime lezu një letër, fjallë shumë të mëja, dikuj shumë të madhë. Ajnë pasë gjithë vjenë me kërte ti. Se ta që janë isaj me mendu, kush është mëraje, qka është ta, për qka është ta, kush të më bonë është ta kretara, u me dikë një qka është ta, janë isaj. A ka fjallë më të madhë se fjallë Allah dhe fjallë? Allah është më i madhë. Fjallë të ti janë fjallë më të mëja. Ne e ke të shpi aty, e ke përbala t'in komod, për zërë, shtrajash e këqyr, edhe veç që s'kataj, o ishkrej, qëmë marë marë abdes e lezon, qëmë se nuk e ke marë Kur'anin mes më kuru komodin, edhe shtëpinë edhe salonin, tonë Kur'anin këton sinin e ma vetë, atin me gjithë gjeni vokerë, a u dhu billahi minë shëjtanë e rëgjim, po, që t'u nga kërpim në përshpia të pion, tonë Kur'anin, tonë sinin e ma vetë, atin me gjithë e ka viskin. E po mirë, o i zotë i shpisë këtë Kur'an me pas goj me folë, a din qka të kesh boti të tja breke, viske dhe Kur'ani nuk rinë bashkë, nuk e ka vendin Kur'ani bashkë me viske, as me synin e ma vitë, mos me jera mësysh diko shpisë tonde, për i bika mësysh shpisë, Allah më stanë, ato vlazën, duhet me pastru zemën tonë për i gjinave, edhe duhet me u rovë Kur'anit, me u qasë Kur'anit, me u përkushtu Kur'anit, Shpëtimi jonë është atërë kërë lezëm Kur'anin. Shpëtimi jonë është kërë botë Kur'ani, prisi dhe udhër e fysi jonë. Këtë libër të madhë që e keni dhratë prej Allah të vëllatë. Allah në ka privilegju. Asni umet, maheret, mërkullit dhe mëgjizit e pejgamberve të tëne nuk kanë qenë qdo herë. Mërkullia me madhe Muhamedi kështë Kur'ani. Kur vdishë pejgamberi, Allah nuk e mori dhe Kur'ani. Mirë për në la neve. Mërkullia me madhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E dini o vllazën, që të tjerët, shafirat, e lezojnë Kurani. Pri kureshtis, në mënd të kulturës me fitu një hori ma shumë, shkan e blenë Kurani, në cilën do gju, koftaj, qoftë në gju në ndezit, qoftë në gju në frange, edhe e merë, edhe thëtë une e kumë lezu Kurani, dy të vjere, ta shumë të studiu, po shku mëjme e kuptu, shkan edhe në biblioteken, midis Londrës, kërkon libra shtesë, po dhe midis Parizit, po dhe midis Luxemburgut e Berlinit, kërkon libra shtesë, që shme e kuptu Kur'anin. Dhe a i kështu fillon njerën e mërët kulturës, me pasuru diturin dhe dja pasurin e ti, dhe në fund, mas një kohë, Allahu Dhul Gjelal, bënë që zemra ti në të hapet pakës një dritare vogël, dhe drita Kur'anit të përton fel në zemrën e tina, dhe rrëk për një moment kërkon dhe, ku është gjamia? E për shkobo, ku është gjamia? E lyp imomin e gjamis, dhe të, jem bo gati më bo musliman, shka do të me bo? E ti, Kur'anin e kete shpia, Kur'anin e kete shpia, pasaj këtu ka dhe një vrejtje, kjo vrejtje nuk është për krejt juve njësaj, mirë për disa për juve i kap, disa nuk i kap,
نكن أرسيو يتاكين وقدين من الزكراني نرابيش الله يداشر شسافالس عند بابك يا قدس أصدين مورس أصدين من الزكراني شكي كفر أرسيو ناكن مكتون جامي نيارس تيم بي موشن شتابة كيشارة يرسو دار الزكران هذا برس دونا نكي بيان مورة është profesor ulët para hoqës, në gjithë 70 vjet i ka kalu, edhe i lezëm Kurani në mësutë, në të bashkëm të kalu, para Allah, që mësë me lezëm fjallë me Allah. Po, a din me inë me sëngjer hotmail, po, marë, po din me marë sendet ndryshme, po din në hoqës, ka po din me dalën duhe, ka po din në po mirë, ka imësove kejto, e po fjallë në Allah, zë në mësu me lezua, edhe ditë ma në gjami, me imësë shkurat ki me lezëm Kurani në. Nuk ka arsi. A keni kanë arsi do vlasën tjerë që jonë hala të rije, hala zërishtat. A që falë që të rije, që ka të rije, zimë lezi Kurani. Marë është për. I që s'ka, kur falë zimë. Lezimi Kurani të në afran drejt gjennetit. E fundit e tri veta se janë koha dhe. Ka koha hala për e zo, po mi po për të pëndojnë se. Jënë bo diku 50 minuta, 60 minuta që kemi, po ljo pyte e zonë për. E fundit është aji cilje përmendë Allahun vazhdimisht. Subhanallah, ti përmendi shpejt dhe hadithet pega Amerit al-Sam, thët Gjabiri radiallan hu, aje cili thët Subhanallah i wa bihamdihi, Allahu zare, kur thët kë njeri Subhanallah i wa bihamdihi, Allahu jam bidh një palë të hurma dhe në gjennet. Hadith është e vërtetit, të rësbëtoni më më tërmiri ju. Thët pega Amerit al-Sam, dy cilësi aje cili i run, do të kënë gjennet. Aje cili mazhdo namazi, thët Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Akbar. Tespit që i bojmë dhe mekë. Tespit që i bojmë. A i cili mazdo namazi bënd tespit. Edhe para se mëra me plejt bënd tespit. Gjennetës për këtë njëri. Mirë po ka thonë pejgamberi. Shpesh herë shumica njerëzve nuk i bojmë to. Se vjen shejtani edhe thët e ki një punë. A ke pas i tjep selam. Unë i shatë dhe vlasni. Se tjep selam. Në të stafurullah, stafurullah. Allah me në të selam. Në të selam. Nuk bën sabër 2 minuta me këmu dohën e të speve edhe me thonë Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Akbar. Si të folaj, si të folë dhe nuk bënd të spi, e ka humë vlerën. Ska vlerën, mo nuk mundet me fitur shpërblimin. Aj, obligimin e hek, pëse bënd të spi. Ama si të folë me shokin e dhe, ska më fajde për tima. Edhe ka njerë e bjen me flej, edhe, mos e le shejtonit më të mashtru. Si të bjen shtrat me njerë, mos të pistole do, edhe njëse me bënd të spi Allah. Se shejtoni me bënd. Dhelal me mëshiren e Allah subhanahu wa ta'ala, Allah në ndihmof, Allah në ofrof drejt gjenneteve, drejt fjalve edhe veprave që në shpijin në gjennet dhe në largof prej atyre fjalve dhe veprave të cilat në largojnë prej gjennetit, Allah në ndihmof, vëllahu ta'ala, alam, akullu, kulli, hadha, astaghfirullah. مشان والشوق للابداع ازداد.